Por është kështu si them, që Ballkani i Hapur ka pas absolutisht background amerikan. A ishte pro kundra shqiptar, kjo është histori krejt tjetër, që na duhet një vjet emisione që të bëjmë analizë. Amerikan thua nuk ja len ta gjykojmë nëse dështoi apo u arritën qëllimet edhe misioni etj etj. Sepse mendoj që ka qenë e pafuqishme Shqipëria që ta pengoj. Po ishte tani ka fituar apo ka humbur Shqipëria nga Ballkani i Hapur? Edhe ka fituar, edhe ka humbur. Çfarë ka fituar? Ka fituar miliona euro turist çdo vit. E minimumi i minimumit. Gavi 1 miliard turist serb. Çfarë ka humbur? Ka humbur, për shkak un kam dalë zyrtarisht në marrëdhënie tregtare ekonomike me Serbinë. Ka probleme të jashtëzakonshme për standardet, të cilat janë përtej kufive standardeve të Bashkimit Evropian. Okay. Shqipëria importon grur nga Serbia në nivelin ushqimor, i cilat zhdoganohet në shumicë si foragjere për kafshët. Shqiptarët ushqen me grur foragjere kafshës duke u bërë produkt buke. Dhe këtë e them me fakte. Zhdoganimi i grurit nga Serbia është jashtë standardit të Bashkimit Evropian. Dhe është afer absolutisht korruptive, e cila Ballkani i Hapur e bëri si një kafaz me paporta Shqipërinë. Pra unë kam rezervat e mia për Ballkanin e Hapur, po kur vim të politika dhe diplomacia, absolutisht ka qenë agent e dyfish dhe ka pas background. E përmbledhur ishte goxhatë. Ata e hapën, ata e mbyllën.